Vëllezër të dashur, sonte me lejen e Allahu xhaleshanu xhelle xhelalu kam përgatit një temë. Besoj se shumica për juve kanë dëgjuar këtë ngjarje, këtë tregim. Mirë po, unë do të flas në mënyrën më detale, edhe dobit, edhe mësimet që kanë dalin nga kjo ngjarje. Kjo ngjarje është ngjarja e Ka'b ibn Malikit, radhiyallahu anhu, një sahabe prej sahabeve të pejgamberit alayhi salam, i cili kallzon veten e vet që nuk ka prezantuar në luftën e Tebukut. Është ngjarje prekse. Mirë po në njëjtën kohë është edhe dobi pruse. Është mësim për neve, për këtë umetin. Ngjarja e fillon duke treguar djali vet, Abdullah ibn Ka'b ibn Maliki, njëri prej gjemëve vet. Tregon thotë se kam dëgjuar babën tem, Ka'b ibn Malikin, i cili ka fol për veten e vet kur ka mungu në luftën e Tebukut. Lufta e Tebukut është lufta e fundit e Rasulullahit alayhi salam. Pas se luftës më ka ndruar jetë Rasulullahi alayhi salam. Në këtë betejë nuk ka marrë thot pjesë. E tregon ai vet në mënyrë detale. Thot asnjëherë nuk ka munguar dhe një betejë që zhvilluar në kohën e Rasulullahit alayhi salam, përveç në betejën e Tebukut. Krejt betejat ka marrë pjesë. Nuk ka marrë pjesë edhe në luftën e Bedrit, nga se lufta e Bedrit në fillim s'ka qenë synimi me bë luftë, po vetëm me dal edhe me pengu karavanin e mushrikëve të Mekës. Asesi s'ka qenë synimi me luftu. Kështu që s'kemi qenë përgatitur asnjëri prej neve me marrë pjesë në këtë luftë. Thot, megjithatë thot, asnjëri prej neve nuk është shërtuar i cili nuk ka marrë pjesë në luftën e Bedrit, se s'ka qenë synimi. Pastaj thot, ka marrë pjesë në natën e Bejatul Aqabe, beslidhja Aqabes, që Rasulullahi alayhi salam ka marrë besën për disa sahabëve, i ka parashtu disa kërkesa, e cilin nga ato ka mujt m'ia dhon besën. Thot, unë ka marrë pjesë në këtë betejë. Bile kjo ka qenë më e dashur për mua se sa lufta e Bedrit. Tash starton e ngjarja. Thot, në asnjë betejë nuk kam qenë më i fortë e as më i fuqishëm edhe më mirëqenie se sa këtë betejë e Tebukut që ka mungu. Lufta tjera nuk jam kanë shumë i gatshëm, as që kam pas fuqi të fortë, mirë po kam marrë pjesë. Në këtë betejë i gatshëm, i fortë, i fuqishëm, megjithatë mungova thot. Thot, betohem në emër të Allahu xhaleshanu që asnjë betejë për betejëve që kam marrë pjesë nuk e kam pas dy kafsh. Në këtë shansë dhe mundësi që merr, i kam pas dy kafsh, dy deve. Edhe Rasulullahi alayhi salam e ka pas zakon kur ka marrë në luftë, është përgatitur me marrë pjesë në luftë, gjithmonë është nis në anën e kundërt të betejës, nuk ka treguar asnjëherë. Për shembull, nëse ka pas me shku ka ana djathtë, pjesa e djathtë për me prezantuar në luftë, ka shku nga ana e majtë, për shumë shkaqe. Njëna prej tyre, se në mesin e tyre ka pas edhe munafik, që nëse shkon bashkë e rruga që e ka mësuar me shku në luftë, ka pas frikë se munafikat çojnë lajme harmiqve edhe myrin haberi lajmi, kështu që ata janë të gatshëm. E këtë kundërtën, mirë po në këtë luftë ka tregu drejt. Kena me mësy në Tebuk edhe rrugën pa mshefas në sentot. E në këtë luftë thot, ka qenë koha e nxehtë. Edhe lufta e Tebukja dikush vjen ju që keni marrë pjesë në hax e dini. Aja po thu se në kufi është me Jordanin, me Shamin. I ka mbi 700 apo 750 apo 800 kilometra prej Medine. Prej këtu në Turki, në Kam, me Kali. Para mnoj, ka qenë vape madhe. Edhe në përshkretir. Njerëzit
ju përgjigjen thirrjes Rasulullahit a.s. me prezantu në luftë në xhihad. Edhe pja të regon Rasulullahi pja shpalos planin e luftës krejtve, duke mos më shef as një sen. Numri muslimanëve në këtë betejë ka qenë i madh. Aq numri i madh sa që dikush prej neve thot, nëse tentoj ke me marrë evidencë e me regjistru kush ato marr pjesë, nuk ka mujt me përfunduat ditarin, atë devanin. Bile thuhet ma shumë se 30.000 ka pas në luftë. Që të më thonë, këtë ka marrë pjesë. Që di për këta, se si ki mungoj. Këpak të janë kanë ata burat të cilët kanë mungu, thot, ku në këtë luftë. E Rasulullah a.s. unis thot në këtë luftë, në atë periud ku piqen frytët. Një metët begatitu, u bajshin hazër u piqen, që atër unis Rasulullah, dërsa ato të në shumë i kam pas pëlqi këto frytet, breqetin. Edhe pejgamberi Allah të bë gati për luftë. Edhe unë thot, nisa mu bë gati, mirë po nuk e zishat madhe, se ishe i gatshëm, i fort, i fuqishëm, dy kafë që kam pas, që s'kam pas në betejën tjetër. Kështu që thot une, vazhdosha lartë, poshtë, lëvizja, nuk e bajsha shumë të madhe. Derisa herkua thot munis Rasulullah a.s. ushtrin thot, mirë po une sigur se po ezitoj, pe zvariti këta, s'pe baj shumë. Derisa tha, ato gati fillu munis thot, una meta disi si habeqëm thot, sikur tisha nis me ato thot. Mirë po, ja që s'ka në ka në shkrujtë më marë pjesë në këtë luftë. Ata u nisën betej. Pasi që shkunë ata, unë mërzita thot shumë. Pse nuk mura pjesë luftë, edhe kur fillua me dalë për shtëpijës teme dhe me dalë në për trek, në pazar, qarshit Medinës, e shifsha vetin si munafik. Si kur shifsha disa tjerë që metën që në Medinë nuk shkun luftë, unë me njerë mendova se vetëm këto munafikat nuk barin pjesë, edhe unë e peshti vetëm për atyre munafikave. Fillova me urejt edhe vetëm teme. E pejgamberi a.s. hitë si kujtoj për Kabin. Deri sa kam ri Rasulullah në Tebuk. Tash ky pe tregon ngjarjen vet. Kabi. Thot deri sa kur kanë mri thot në Tebuk, ullën dhe të pushojnë, e atëre pejgamberi a.s. i kujtua dhe i tha disave, ku është Kabi që s'peshon me neve në luftë? Njëni për atyre ngritet dhe thot, oj dërgur Allahut, e ka pengu veshët teshat e reja, edhe mahnitja me vetë muskujt, është mahnit maskaj, thot edhe nuk ka marrë pjesë në luftë me neve. Ky ka qenë nga fisi Benu Salim. Mirë po në atë moment u ka qu Muadh ibn Jabali radhiyallahu anhu, një pesave e ka thënë, bi'sa ma qult, asa fjallë keq që ke thënë. Ja Rasulullah, na nuk dida për Kabin vetëm se mirë. Ajo është njëri mirë. Na nuk dida gjithat keq për ata. Ka desh me mohuat fjallin ati cili dul prej gojës vetë kështu lapsus. E në ato momente pejgamberi Allah duke zhvillu bisedën me këta, dhe njëri thot pejgamberi Allah thot, inshallah është Ebu Haythame. Derisa ofruaj, ai me të vërtet i shkon Ebu Haythame, i cili kish pas dhënë sadaka hurma të mëdha në kohën një pjesë për pjesëve të luftës. Kabi tash vazhdon edhe tregon ngjarjen. Thot, u zhvillu lufta, fituan musliman korën sukses në luftën e Tebukut, edhe po kthehen prej luftës me ganimet, kur dëgjova une se Rasulullah po vjen me ushtrien për Medinë, unë minjer thot, shka u dëshprova, edhe minjer merë nërmend me kriju do fjallë mi qenis, rejna, se si me dojtë para pejgamberit e me arsitu vetën, ja Rasulullah, unë nuk muram pjesë në luft, për shka kësaj, të ba planë rejna, apo?
Thot, e qysh unë e thot unë me rejt, për me, nëse e rej, ja largohet mërzin Resulullahit a.s. Mirë po thot, kjo nuk më një thot ditën e kiametit para Allahut nëse e rej. Edhe, heka dorë prej mendimeve të këshia rejna, e thash çka ndodhe. Vetëm sinceriteti ka më pështu se sinceriteti është anija e shpëtimit. Edhe nuk ka meret drejt ka mi kallëzu se çka ka ndodhë. Derisa kur erdhi pejgamberi alayhis salam në Medinë, e ka pas zakon kur është kthyer Resulullah prej udhimit, ka shku më njërë në xhami, nuk ka ish të pjene e vet, edhe nuk është ul në xhami pa i fal 2 rekat. Kjo ka qenë suneti i Resulullahit alayhis salam, ndesh prej udhimit, ndesh prej lufte, ndesh prej ekspozite, kështu e ka pas traditë dhe zakon. Thot, pasi që u fal pejgamberi alayhis salam, kërrejt ata të cilët nuk morën pjesë në luftë, ishin mbi 80 veta, u afruan tek pejgamberi Allahut edhe filluan çdo kush të gojë betu, pasha Allah një Rasulullah, unë nuk mora bety pjesë për shkak kësaj. Kam qenë sëmur, kam pas nanën babën, kam pas arsye, kam pas lloj çdo kush tenton me arsyetu me justifiku veten e vet. Edhe pejgamberi Allahut ja pranoi kë arsye nga ana jashtë. Edhe ja falke, që s'ke më një pjesë në luftën e Tebukut, ndërsa mbrenësien ja leke në dorë Allahut. Allah e di ajni të rrejt, ajni të sinqert. Unë e prejash, për gjykoj, keni arsye, po qani, po vajtani, po bani be, unë e vapranoj. Derisa erdh ralla e me pja ty e 80 veta unë edhe, kur i dhash selam pejgamberit Allahut, busqeshi, mirë po me një busqeshe tëth. E pastaj u afrova pranë ti, edhe më tha, çka të pengoj që mu nuk prezentofte në luftën e Tebukut ja kap, pse mungove? As kishe bletha, ti ki pas kafshën këtë mjetët? Thot, oj, dërguri Allahut, betohen në emër të Allahut, subhanahu wa taala, se as që e kam njëtët me gënjetët. Edhe pse, kam pas disa shtyre kështu nga ana mrençëm, motiv që më të rej tyje, më të largu zemrimin, mirë po kjo nuk më ndihmon ditën e kiametit kur do dal para Allahut, kur të më thotë Allah të duke rejt. Po thotë ja Rasulullah, une kur gjam nuk më ka pengu, ja pra nuk mura pjesë në luftën e Tebukit. S'kam kur far arsye, po ja, e zvarita, derisa, që kjo është aja jemja. E pejgamberi Allah tha, te ki thonë të vërtetë në kap, qohu prej këtuit, e Allahu ka me gjyku për tyje. Edhe nuk përfendon më kaq. Vazhdon Allah. Kanë qenë disa burra prej fisit Benu Seleme që kanë shku më njërë mas Kebit, edhe ata janë betu për Allah, ka thonë, janë kanë 2 persona tjerë të set, të njëjtën e kanë posë pozitë sikur se Kebi, të tja Rasulullah, edhe na nuk morëm pjesë në luftën e Tebukut, s'kuna pas kur farësi, po ja. Thot, vazhdon halëngjarja, derisa thot, ato 2 veta u interesuar dhe kush janë këto 2 veta të cilet dulën para pejgamberit Allah, sikur se gjendjen teme, thanë ato 2 veta janë, njën është Muraret e Ibn Rabi, qëti është Hilal Ibn Humeje. Kur dëgjova për këto 2, që këto 2 s'ka morën pjesë, edhe shkuan para Rasulullah, pa kur farasyje, dërsa këto 2 ishin për atyve që morën pjesë në luftën e Bedrit. Disi u rahatova dhe qetësova. Këto kanë morën pjesë në luftën e Bedrit, unë s'mora. Këto s'morën pjesë në luftën e Tebukit, i dhe një farë gajreti, një farë freskimi. Edhe atyve 2 tha, ngrit nëse edhe Allahu për juve ka me zgjedh çështën e juve. Derisa njerëzit u larguan thot prej neve, edhe filluan njerëzit ndaj neve mos jetë ndryshe. Nuk po na folën, ndryshe po na shikojnë. Filluan mu bë pa durushëm në ndaj atyre. Sikur se na u bë filloi toka, qatë gjarësinë e madhe që ka toka në dynjë, na u bë ngusht. Kur nuk të fol shoki, familja, rrethi, miki, dosti, jarani, bojkoton, nuk të fol, atë ngushtohet edhe ajo me një vend më kanë edhe një partë madhë, ngushtohet.
Sa tek e fundit jeta nuk ka vetëm gjatësi, komoditet, nëse nuk ka muhabet, komunikojmë me njerëzit. Kështu thonë na u bën neve jeta. Edhe kishtë raste, shkoj që thëshën në xhami, se këto dy pleqt të cilët ishën sikur se hallin tem, ata nuk dilshin as në qarshi, as nuk dilshin në xhami. Ata vetëm kaheshin. Pse s'kan marrë pjesë në luftën e Tebukut, edhe pejgamberi Allahut ala nuk po bjen zgjidhje, konkluz. Tha ata dy rishin shtëpi kaheshin, unë dilsha në xhami. Dilsha edhe në treg edhe në qarshit Medinës. Kur isha në xhami, ju afrohesha te Resulullah alayhis salam me fal namaz, ju kthesha me dhon selam vetëm buzëqes ka ama nuk më ktheke selamin. Po, kjo është bojkotim, derisa tha, një ditë që ka ndodhi më çuditshëm. Shkova me bë zjaret djalin e axhas tem, Ebu Qataden. Shkova inat e baçja vetë dhe e dha selam, assalamu alaikum, nuk më kthej selamin. Assalamu alaikum dyar, nuk më kthen selamin. 3 herë i kam dhënë selam, nuk më kthej, thash, o Ebu Qatade, o kushrin jam, a nuk e di se ne dua Allahin dhe pejgamberin? Tha Allah dhe pejgamberi di më së miri. E pse nuk më fol? Tha pejgamberi Allahut ka thonë që mos më fol, na ka pro urdhër, mos më bisedu me ty dhe më të bojkotu. Po. Hyç, asnjëri mos më fol. Ajo është kash më e keq që ka ndodhur një ditë për ditëve. Në vazhdim, thot, duke qenë, thot, në qarshit Medinës, ka ardhur një tregtar nga Shami, i cili kishte pas me veti ushqime shumë, karavan. Edhe i pyet njerëzit, unë e pishikoj prej anash. Edhe thot, ku është Kabi, biri Malikut? Kretat o sahabët që ka ishen, ja banën me shenjë, me sy, ja ku është, jo mi tregu me gojë, këtu është, po vetëm me shenjë. Nga se kishin dhe ndalun nga Resulullah që mos mi fol. Ala ma shumë tash për ngushtohet thina shpirti. Derisa tha merë edhe më tha, dhe Gjoshe i ka thonë, ky ka qenë një person i cili ka qenë sundimtari Kasanit, ase ja anës të Shamit. Thotë dëgjo, mbreti jonë ta ka qenë një letër ty, thot. Edhe lexoj mirë, thot. Kur hapat letrën, shka me lexu, aty shkruan, thot, kemi ndëgjuar për ty e se shokëjot Muhameti ta ka këthi shpinën tyje. Këshira. Kur ndodhë dhe njerë më të bëjkutu dikush, ata shkanë këqe uqë të marin. Të lato, grupa e mirë, hajë se na të marin. Thot, kemi ndëgjuar se shokëjot ta ka këthi shpinën, ka brakstis, thot, mirë po, ti kur dush të na e ki open, e ki të apër, hajde. Heq nuk je i përbuzës të pejanës tonë. Hajde, thot e na, se na kena më kujdes ma shumë për tyje. Kur e ndëgjon ky, e shkyn më njerë. Letrën edhe shtin në furë edhe e kallë. Kësë prova le ma e madhe, subhanallah. Kësë prova ma e madhe. Po mas provon tash dinin, imanin pytje. Hajtë në largun shoqnia. Po tash në pytje me ndru fejen. Këshë provë për me sprovë. Deri sa u ban 40 dit prej 50 dit në gjaris, është. Thot, shpallë e o vanu. Allah nuk zbritet dhe një ajet vahi nga ana Allahut. Derisa erë të shtëpia ime një korierë që i thujme nësi poshtar, edhe tha, dul të dira, tha, i dërguri Allahut në ka dhënë urdhër, ka thonë me lanë të grujen tane. Si tha me lanë? Me shkurzu talak, me divorcu? Jo, tha me divorcu, po largoju mos e afroj grujes tane në shtratit. Këshore tash, këshore është një pas një. Tha, kjo urë kishtare për 2 shok të mi, për mua ata 2 shok të mi. I tha, shoj gruja ime shkote familje jote të baba, edhe rrejt deri sa Allah ka bë emër ta zjedhe dhe ne, zjedhe për fundimtare. Ndërsa këto 2 shok të mi ishin pleq. E gratë e këtyve shokve të mi, kanë shkut të këpëjamberi, Allah ka thënë, ja Rasulullah, burat e tone janë pleq. Ata që kanë nevoj për neve, thot. Po nuk ka kush mi boj izmet burit, thot. As mi qitë në ushqim e angër. A nuk po në lejon, thot, të rimi të burat e tona. Rasulullah, alisam, va lejon këtyve dyve, e kur dëgjon kjo gruja Kabit, thot,
edhe familja vet, s'po shkon thotë edhe të njëjtën kërkesë mia për ashtru pejgamberit alayhissalatu wassalam. Thotë valla po vjen marrë, thotë, unë jam i ri, thotë. Ato dy janë pleq, po vjen thotë marrë. Edhe nuk shkon. Kështu thotë, ka qëndru thotë 10 ditë pa gruin time. E lëshova me shku te familja vet. Në ditën e 50, në saban mëngjesin e ditës 50 që ka ndoll kjo, ki bojkotim, e fale namazin e sabajt. Isha në taras shpijes, duke bo dhikrën e sabajt. Në ato momente, nga mërzia që kish kaplu shpirtin tem, zemrën tem, e thot, e më ngushtu toka e shpija këtë dunjoja, me gjithë gjëndësin e madhë që e ka thot, herë një za bërtiti tha, e bëshirja kab, myjde o kab, urime o kab, qka thot? Urime se Allah u ka zbrit për ty ajete dhe për dy shokët e ty, thot Allah i va ka falë të ubën. Për gëzimit madh, thot kabi, unë ngrita, thot, dhona sejgjde, e thash Allah unë pas ka dhanë rrugdalje. Deri sa thot, pasi që e falë, thot, namazën e sabajt, dëgjova se edhe pejgamberi Allah të kishte falë namazën e sabajt xhami, i kishte lajmëruar shokët e vet se Allah ka zbrit ajete për Kabin dhe shokët e vet dhe e ka pranuar tobën të ditën e Kiametit lexojmë këto ajetet. Fillojshin njerëzit me uru njëri tjetrin. Se si Allah i ka pranuar tobën. Kjo është mysh në gëzim i madh. Derisa thot une çka bona, thot për gëzimit madh, thot une nuk kam pas as tesha as rroba, kam shku thot ka bërë borxh do pare, i kam bler 2 par tesha, ja kam dhënë atij i cili ma pruni myshdën se Allahu ka zbrit për mua ajete që ma ka prunu tobën, edhe ja dhash hedije bakshish. Thot pasha Allahu mbetom në emër të Allahut, kur s'kam pasur në këto 2 tesha, po i na bosh për m'ia dhënë. Filluan këtë njerëzit të marthat të më dhanë myshde, të ma uru thot, o keb, Allah për ty ka zbrit tobe. Dita për ty që kjo dita është dita më e lumtër dhe më e gëzim, se sa e ditë që në najotet ka lind pa kur gjuna dhe mëkate. Tha shkova në xhami tek pejgamberi alayhi salam. E kur shkova thot, asnjëri nuk u ngrit për atyve që ishte rreth Rasulullahit, më përshëndet përveç Talha ibn Ubaydullah, i cili u çu para pejgamberit edhe ma zgati dorën, tha myshde, ma uroj se Allah i ka zbrit ajete për tyje. E thot, kur se ka maru Kabit? Janë këto raset prekse. Pastaj do t'i tregoj dobit e kësaj ngjarjes. Thot, kur nuk e ka maru Talas? Edhe myshde më dal dikush, edhe më ta haru një far gëzim të madhe. Derisa kjo thot vazhdoi. Pastaj tha pejgamberi Allahut u kthi ka une, i thash assalamu alaikum ya Rasulullah, e përshëndeta, fytyra pejgamberit tha buzëqeshi dhe shëndriti. Edhe më tha, gëzoju kësaj ditë o Kab, për ty që është më e lumtur se në jote që të kalin, thot. E pejgamberi Allahut i thash, o i dërguar Allahut, aj për ty është kjo myshte, a prej Allahut? Më tha, jo, kjo është prej Allahut xhaleshanu. Pejgamberi Allahut i shëndet ke fytyra, nga se ka pas zakon pejgamberi Allahut kur e ka gëzu dënisen, i ka shëndrit fytyra si anë 14. Edhe kjo është veti karakteri muslimanëve të mirë. Çdo sen shka është i mirë, e gëzon edhe ata. Ke kush ke? Thot, pastaj i thash, oj dërguar Allahut, unë në shenjë kësaj tobe se Allah i më ka fal, du me dhënë këtë pasurien fi sebilillah sadaka. Për Allah edhe për Rasulullahin. Më tha, ma mirë për ty është me non një pjesë për vete. Tha e nola një shigjet që më ka patra hise në luftën e Hajberit. Pastaj tha, o Kab, Rasulullahin tha, o Kab, Allahu ka shpëtu për shkak të sinceritetit. Edhe ti ka fal ketë ato gjuna që ka i kiba, edhe kjo për mu ishte gëzim më i madh që ka ndodhur. Thot betohem në emër të Allahut se nuk kam në një musliman prej kur a ditune që pejgamberi Allah më ka dhënë këtë myshdën, derisa kam ndrujet, kur s'kam rejtune.
Gjithmonë e kam thënë fjalën e vërtetë, sinqeritetin, duke ditë se mas në zor më ka shpëtu sinqeriteti, e kam ditë se sinqeriteti është sen që ka të ndihmon zorin më të madh. Edhe Allahu xhaleshani ka zbritur ajetet, edhe i ka regjistruar në surën Tauba, edhe ka thënë laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allahu ja pranoi Tauban Rasulullahit, edhe muhajirëve, edhe ansarëve. Walladhina ittaba'u fi sa'ati nusr, edhe atyre të cilët ishin në çastet, momentet më të vështira të jetës tyre, min ba'di yazighul qulub, për pak zemrat e tyre kanë tu anu, o Zot, më ngushtu rrethi, familja më kujtoj, shoqënia, duhet prej grujës, asnjëni, po thuaj se duke anu, thumë taba Allah alayhim, derisa Allahu ja pranoi tobën atyre. Ja lidhina amenu, deri ajetin ka zbrit në vazhdim, deri te ajeti o ju që keni besuar Allahun, ittaqullah, keni frikë Allahun, wa kunu ma sadiqin, edhe gjithmonë bani me sinqeritet. Sinqeriteti çpoton çdo rast, ta dini, ajo është ndihma më e madhe, abe as rishfeti, as përkraja, as shoqënia më e madh se sa sinqeriteti nuk ka. Pastaj thot Kabi vazhdon thot që Allahu Gjeleshanu ka shpëtu për shkak sinqeritetit, mirë po për ata të cilët pa të ngënjur edhe për ata Allahu zbriti ajete çka je demontoi atë rrejnën, duke thonë Allah në Kur'an yahlifuna lakum an tarda lahum. Tha Allahu, tha o Muhammed, ato 80 vjet tjerë po betojnë për aty se pasha Zotit na kena pas arsye që më të kënaq tyje, që ti më fal ata. Fa in tarda anhum fa in Allah la yarda. Nëse ti ja fal, je i kënaq, Allah nuk ka i kënaqur ndaj këtij populli që rrein. Edhe kjo është për ata gjithmonë ata që rrein edhe për gënjeshtrojnë. Kabi thot vazhdojnë në 3 veta thot kena mbet të betuar për Allahu xhaleshanu, që Allahu na i fali gjunojnë, edhe kemi qenë njerëzit më të kënaqur. Tash kam nxjerrë disa mësime dhe dobi dhe mesazhe nga kjo ngjarje. Me një transmetim tjetër thuhet se kur është nis në luftën e Tejbukit, pejgamberi Allahut është nis ditën e njëjtë. Se pejgamberi Allahut e ka pas zakon edhe ka pëlqyer ditën e njëjtë me shku në udhim. Për shka që më mund të më kthej ditën e premte xhuman me zon me fal në xhami. Një transmetim tjetër thuhet se është nis para dite. Edhe kur u kthente mas luftës ose prej udhimit, e ka pas zakon me një xhami dhe mi fal 2 rekate. Pse? Se xhamia të arun imanin, shtëpia të arun kanë fil kulmin e krijes. Se të ruaj imanin, pastaj vjen rreni me shku te shtëpia, dhe kjo është zakon tradit. Një biografi shkurt lidhe me këtë sahabën, për Kab ibn Malikun. Kush është ki Kab ibn Maliku? Kab ibn Maliku ka qenë pohet i Resulullahit a.s. I cili ka besu, është prej muslimanëve të parë, prej ensarve që ka besu pejgamberit a.s. Ka marrë pjesë në luftën në gjithë luftat ka marrë pjesë, po ka marrë pjesë në Bejatul Aqabe, në qëta që quhet beslidhje e Aqabes, për të cilën pejgamberi Allahut ka thënë kush ka marrë pjesë në këtë, vetëm se ka mu fut në xhenet, garancë nga ona Allahu xhaleshanu. Edhe në ignorancë, para se me pranoj Islamin, ka qenë poet, sa që pejgamberi Allahut ka thonë luftojo Kab mushrik edhe me poezit e tua, duke i ofendu, edhe kjo ka thonë një lloj lufte apo xhihati. Pastaj kush o kjo sahabe, thanë kjo është ensara i Medinës. E dini se pejgamberi Allahut kur bani xhret me shokët e vet në Medinë i vllazdroi. Ky ka pasi se me qenë i vllazdru me Zubair ibn Avamin. Zubair ibn Avami është baxhanak i Resulullahit a.s. Grati kanë pas motra, pejgamberi sa me ka pas gruaja Aishën, Zubairi ka pas Esmën. Këto janë 2 motrat apo vajzat e Ebu Bekrit. Me këta e ka vllazdru pejgamberi Allahut me Zubair ibn Avamin edhe Kab ibn Malikun. Ka marrë pjesë në të gjithë luftat, betejat përveç luftën e Tebukit edhe në luftën e Bedrit. Ndërsa në luftën e Bedrit treguam që s'ka marrë pjesë, se lufta e Bedrit as e ka pas njëtë me luftu, vetëm rastisht me
pengu nga karavani, mirë po ja që Allah i ka bëjë emër, mu bë lufta dhe ka ndodhur lufta. Në luftën e Uhudit ka tregu trimëri të çuditshëm, çka sahabë. Po, saqë ju diat atë ndodhi në luftën e Uhudit kur u patën habitutun trondit sahabët, kur e shlunat atë pjesën e malit, ky thot ka bërë rezistencën më të madhe, ka rezistuar, ka qenë i guximshëm. Po, thuhet si ka marrë mbi 17 plaga vetëm në atë ngjarje. Edhe ky ka qenë i cili i ka njoftu musliman se pejgamberi Allahut është gjatë luftën e Uhudit, se u pat përhap, disa informata kishe pejgamberi Allahut ka ndru jetë. Ka transmetuar 30 hadithe, më shumë nuk ka. Nuk dihet saktësisht se ku ka ndru jetë që ki sahabe. Disa thojnë se ka ndru jetë në kohën e khalifës Alijës radhiyallahu anhu, disa thojnë Muavijës, mirë po nuk ka transmetime të vërteta. Shpjegimi i hadithit. Që kjo hadith është hadith i gatë, edhe është i zgjerum, edhe ka transmetime që të regon alë më detale. Kjo ka zonë disa skenat në ngjarjes, që është dë mos munal e mi edhën ka një sqarim të vogël. Hadithin e transmeton njerë gjalivet, thotë e kanë dëgjuar nga baba. Kjo hadith përmenet në për kaptinat librit të haditheve të kaptina e Taubës, nga se fol për Taubën konkret. Pastaj në kjo hadith mësimet shumë të ka. Pre mësimet shumë të është e para se lejohet dikush me të regu për vetën e vetë nëse ka bë dë një gjuna më herët, me kusht mi nxit dhe mi stimulu tjertë me shku ka dera të ubës. Ama nësa i mëkat e kanë të njërë njerëzit, jo nësa shim sheft, nëse nësa shim shefur, atër nuk lejohet me të regu, duke u mbështet në hadithin që thot pejgamberi sem, kullu umeti muafa illa al mujahirin, ketë Allahu ka mja fal umetit tem, për pas aty të cilët bajnë mëkat edhe e bajnë haptazi, e shfaqin. Ka bot gjunaon, e kanë dëshirë këtë dynjaja me pas. Si? është lënë muzikë një për veti, po krejt kanë dëshirë me një ma Allah. Aja është ka shëllë më i keqe, që është më i fliqë dhe më i keqe, nëse dikush ka bo zina, edhe për fat keq, e ka i qizu vetën e vetë, edhe me nxjerrna për mediume. Kjo, sikur se do me thonë, unë kam dëshirë me bo këtë krimin, këtë dënjoja mund po mu, hap të zi, s'më shefna. Po s'po muj, e në qëzoj vetën e parketve. Këtë gjuna Allah nuk e falë. Edhe normal, regullë generale, se Allah ja falë gjdo kuna i cili ban tobet sinqert. Mirë po, gjosat janë të rezikshme, a i cili ban gjunaja, hap të zi, publik, se më shef. E në këtë rast, kjo sahabja e ka të regu, se si ka, s'ka prezentu, kjo është krim o gjuna. Mos me prezentu në luftën e Tebukut. Mësime tjera nxjerrmi se në këtë ngjarje ndodh që njeriu ka disa raste, posedon pasuri, i ka këtë mjetët, këtë shkaqet, faktorët, mirë po nuk mund me realizu një ibadet për ibadetet Allahut. Edhe kundërta, ndodh që dikush që nuk ka as pasuri, as mjet, as kur gjo, mirë po Allahu ja mundson me kry ibadetin. Qësor që ky, thotë unë kam pas 2 kafsh, kam qeni fuqishëm, disponimi i plot, po ja për fat keq nuk mora pjesë. Ndodh, edhe kjo ndodh. Pastaj, prej mësimeve që muna me nxjerr, lejohet bojkotimi. Mbi ata njerëz të cilët bojnë harame dhe gjunae, mirë po, ky bojkotim është i kuzuar nëse ky bojkotim ka shansa me arrit ka interes dhe favor. Çka do të thonë? Nëse bojkotojnë dikan me cili nuk prezanton në për mexhlise, me të madhe mungon namaz me xhamat, i cili është në për disa vende që janë dyshimta, që nuk i ka hija të besimtarit, edhe lejohet me bojkotu, po me kush ki bojkotim me sill dobi taj, i cili e pengon edhe afrohet drejt ambientit hajt. Po, për ndryshe nëse nuk ka shansa mërit kjo interes dhe kjo favor, nuk lejohet bojkotimi. Edhe bojkotimi lejohet sidomos për gjunat e mëja të vogla. Mos prezantimi në xhihat në luftë është për gjunat e mëjave. Qoftë farz ain, qoftë farz kifaje. Këshire? Edhe kjo është mësim në veti. Aja shkaj më interesant, lese bojkotimi,
Po pse me bojkotu dhe me izolu për i grujës? Tu ka një urtësi në vete që kanë thonë djetarë se pse ka bojkotu edhe ka izolu dhe grun e vetë me legohu për shtratit. Pse? Nëse shumicën e rasteve, ata të cilët nuk marrin pjesë në luftë, ajo që i pengon dhe i ndalan është familje dhe gratë. Sikur se ta ban me dija Allah, po, s'po shkon në luftë, për shkak të grujës, ata shkon ta dalë dhe grujën tyje. Edhe këta ta banë tyje. Pra Allah ka thënë Kur'an surën Tobe, "Kul in kana aba'akum wa abna'akum wa azwajukum", thuaj Muhammed besimtarve, nëse gratë juve, fëmijët e juve, pasuria juve, biznesi juve, shtëpitë juve, pallatet e juve, tregtia juve, janë më të dashura se Allahu dhe pejgamberi, edhe lufta xhihadi në rrugt të Allahut, pritni se Allahu nuk e udhëzon një popull që është pramshtan. Do me thonë, thot Ibn Taymija në këtë ajet, Allah ka përmend këto 8 elemente, 8 komponente, njëna prej tyre do e mos e pengon njeriu mos me prezantu në luftë për luftave. Ose vladi, ose gruaja, ose pasuria, ose bukuria, ose tregtia, ose biznesi, ose vendbanimi, kështu me radhë patjetër. Edhe këtu ka desh mja bë Rasulullah Ka'b ibn Malikit se po, bamaki gruaja ka qenë shkak që ti nuk po vjen luftë, mirë po unë në të baj tjetër, çka? Tjetër bojkotim edhe sanksione. Edhe kjo më të më kanë. Pastaj myshde për këtu del shesh se lejohet, preferohet nëse dikush të sjell dhe një lajm që të gëzon tyje, preferohet me dhënë myshde ai se ta ka pru këtë lajm. Për shembull s'ki pas e vla ti që disa vite vjen njëri thot ki qenë gyrbes disa muj, o filan Allahut ka furnizu me vlat, ma bre, për ata s'gëzim, sefte, normal, falendrot Allahut bëhet sejdë, kjo qëtë sejdë shukër, shenë falendrimi për ta Allah që ta ka mundësu, pas taj edhe preferohet me nëzirë disha nga gjepi, të në alhamdulillah, kjo tradit është prezente, manifestohet të këshiptartë, a vjen ai mysh për nuse, apo për diçka, ka qenë bardhja për shembull do një vllajot ka qenë në burg, edhe vjen lajmi, vllajot u shlu prej burgut, ti nuk e ke prit tha, mi për këtë zon tyje. E nxjerr ai dinar, ja blen ai bakshish. Edhe kjo preferohet nga hadithi Ka'bi, si thot, shkova borxh mure, edhe ja dhash dy kat tesha atij cili ma sjellë lajmin. Po pastaj pse lejohet kjo rast mu të regu, nëse njëri ka bërë dhe një gjëna krem, thot, kjo i përngjan, sigur se shembull, thot, i një pacientit i cili ka qenë i sëmuar, se si ka pas raportin me mjekun, thot. Është interesant, thot. Ky për të regon një smundje që ka pas të rrezikshëm, Ka'bi. Edhe të regon se si me mjekun, me Rasulullah e ka zhvillu, se si pejgamberi Allahut e ka priju nga disa gjëra të lejuara, sigur se mjeku, pacienti ku shon te mjeku, e tregon këtë smundjen, edhe ai privan, thot, jo, ti s'ka më duar me pi. Ti nuk guxon shpesh kafe me pi. Ti Coca-Cola dhe disa gjona, ty ta kanët. Mi po të privon për këtyve, këto që kanë të lejushme, e këta e privoj për shoqënisë është kënaqësia më e madhe, po të privoj tyje. Nga gruaja, e po mi tha bana sabër duroj, edhe kjo si një lloj pasqyrimi për neve që me morë mësim. Pastaj besimtari du të më ndjek keqardhje për gjuna që ka e ban. Edhe kjo është shenjë e mirë, ai cili ka bërë një gjuna dhe në krim, nëse në veten e vete ndjen keqardhje, subhanallah. Miki sa boj me xhamat, subhanallah. Çka puna me mua, s'u po mësoj be Kur'an hifz, po më shkojnë shoqënia. Çka be, s'u pa xhiroj ta në tetën ai motor keqardhje për dëni dhe një urdhër apo porosi apo farz apo çka tjetër, çka ty të ka hik e ndjen, kjo është shenjë e mirë. Akoma zemra jote, shpirti jote është gjallë, sikur se ky sa çka thot për veten e vet, kur dula në çarshi, pasi pa të shkuar ato këtë në luftë, e nisha veten si munafik. Edhe kjo me të vërtetë është shenjë e mirë është, do të më njeh. Por ndryshe, se do është shenjë prej shenjave kush pe kush tobës, e nedem u e tobe. Keqardhja është pendim në vete. Pastaj një prej shenjave të mirë është besimtari kur nuk e dorëzon vllajën e vet asnjëherë. As nuk e shet, as nuk e jep. Në senca parimi besimtari dhe besimtari është me pas paramendim të mirë. Kesh ka ndodhe. Ti du në pas ato reglat e tua generale. Kjo është i mirë. Ka bërë në kiks, ti du të mja interpretu pozitivisht. Pse? Se nuk njifët ndryshe. Sigur se rastin, dhe në kje rast që e thot aj, kur thot, kua Ka'bi që s'peshon luft me neve, a që ka tha, ja Rasulullah,
bukuria, pasuria, teshat e kanë mahnit ata, edhe s'po ka vak marrë neve luftë. Ndërsa besimtari drejt, i mirëfil sinqerti, Kabi qot, bi'sa ma qult, sa fjalë të rënda keq që thonë, ja Rasulullah, nuk e njoh nga Kabin vetëm se për fjalë të mira, edhe për punë të mira, për aktivitete të mira, nuk e njoh me, ka ndaj arsye. Edhe këtu. Kjo është mësim të vete, nëse nivë dhe në besimtar që gjithmonë ka qenë i mirë, aktiv, i seshëm, i mirë, i pranueshëm te shoqëria. Na janë na kith ka bë, arsjetohet se ndërtësira e vogël nuk e mund detin asnjëherë. Edhe kjo është mësim të vete. Pastaj besimtari kur nuk e shet imanin për plaçat e kësaj dynjas, lloj-lloj sprova motor, oferta të çuditshëm që bën vakiti ngritesh bashku i diçka, a më kur është në krahasim me iman nuk shitet, sikur se këtij sahabës ku i afroi atë letrën atë zarfin që i tha, "Shok jo ta pasakti shpinën, të nda kur dushe ki tapor, ki pozit nuk e shet besimtari asnjëherë." Mësim tjetër mormi se kur të vjen deni musibet. Edhe musibet alo më e keqa kur mos tento më zgjit në atë musibetin edhe me bashka me bë hesab llogaritje. Po minjar e sheko e ndëgjon, edhe merr vesh e keqe, duhet minjar më anashkalu. Sigurisht se ki sahabe i cili e vërejti se është musibet i madhfatkeqësi, edhe minjar çka e shkye dhe kalli. Se me pas vazhdu shumë, shejtani bën vezë. Ç'të loj tyje. Ç'të loj tyje dhe të bate amon, po këto tjerë, s'po ma din mu kimetin, po më bëj kujton mua. Po unë shkoj të tjerë, edhe këto janë mesazhe, ka dhe mesazhe të shumta, unë me kaq do ta përmbydhi, lut Allahun xhaleshano xhalla xhelalo. Këto fjalë që i kam thënë më së pari inshallah kanë pas dobi une, pastaj dhe shkojnë prezant, lut Allahun xhaleshano xhalla xhelalo, këto ngjarje që Allahu subhanahu wa taala i ka pasur në Kur'anin e vet, apo pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka treguar për hadithat, inshallah janë për neve mësim, yrnek, dobi, mesazhe, këto fjalë më kujtuan, ne bani Allahu alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.